si kërkojnë gjykatës ndërkombëtare penale të lëshoj urdhër arreste për kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu dhe figurat të tjera të Izraelit dhe Hamasit. Ata akuzohen për krime lufte në konfliktin e Ripit të Gazës. Ndaj kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu mund të ketë së shpejti një urdhër arresti ndërkombëtar. Kreu i prokurorisë penale ndërkombëtare me selinë në Hag, Karim Khan, dërgoi pranë gjykatës penale ndërkombëtare kërkesën për arrestimin e Netanyahut së bashku me kreun e Hamasit për rripjen e Gazës, Yahya Sinwar, ministrin izraelit të mbrojtjes Yoav Gallant dhe liderin politik të Hamasit Ismail Haniyeh që jeton në Arati në Katar. Në kërkesë shkruhet se ka bazë të arsyeshme për të besuar se ata kanë kryer krime lufte në konfliktin e nisur më 7 tetor me sulmin e Hamasit në jug të Izraelit që pasoi me mësimin ushtrisë izraelite në rripjen e Gazës. Tashmë vendosin gjykatësit të Hagës nëse do e pranojnë kërkesën. Edhe nëse lëshohet urdhër arresti, gjasat janë shumë të pakta që Netanyahu të merret i pandehur. Izraeli nuk e njeh fuqinë e kësaj gjykate në territorin e vet. Megjithatë, CNN komenton se kjo është hera e parë që një urdhër arresti për krime lufte lëshohet ndaj një aleati të Shteteve të Bashkuara, i cili bie në të njëjtin rang me Vladimir Putinin e Rusisë. Për të ka një urdhër arrest ndërkombëtar për krime lufte në Ukrainë.